Pas ndjerjes së lajmit dhe dokumenteve se Ramiz Çobaj ka qenë në sigurimin e shtetit, ka ardhur edhe reagimi i kreut të Partisë Demokratike së Shkodrës. Në një reagim në Facebook, Çobaj sqaron se në atë kohë ka qenë punonjës si policisë së shtetit dhe konkretisht në sektorin e krimit ekonomik dhe jo punonjës si sigurimit të shtetit. Disa media dhan lajmin e rrem sikur un kam punuar në sigurimin e shtetit. Sqaroi gjithë opinionin publik se ky lajm dashakeqës është kretësisht i pavërtet. Un Ramiz Çobaj kam punuar në policinë e shtetit në sektorin e krimit ekonomik. Të cilin e kam deklaruar që në vitin 2005 nëpërmjet civis zyrtare të paraqitur pranë Kuvendit të Shqipërisë në kohën e marrjes së mandatit të deputetit. Sqarimin më të plot do jap nëpërmjet republikimit të civis time, shkruan Çobaj në Facebook.